De un brit maniera, britittai, ndi. Ishte sumerët. Atje nuk duke shte kur gja. Këtë tjerit kishin frikë, të shkojnë se kap, edin shenjat e durve ngelin. Me njerë kjo zonje e thiri ndihme në spejt, thiri policin. Ma të shtypjen, ma të ata, sot më tha mu duhet, i kisha shtypjen në nënë, sigur është të shtitë mram. Ato klient, ato nuk kanë qenë klientu, a? Jo, jo. Jo, jo, ato këshin ardhë dhe atë vonë kërkur si pa. Nuk këshin klient, këshin pi, vetë tha. Nuk kemi pi shumë një 4-5 bira. Ndi që unë pisklimen edhe dolem të shofë e maj pisklonte. Unë propozova që mos të afrohen, se zgudzonat vdekmin të prekish, se të zhe shërri zhe. Pa më erth komisioni, pa më erth mjeku, pa më erth ndima e shpejt. Telefonum ndima e shpejt, erth ndima e shpejt, mjekët konstatuan vdekjen e ti dhe e morën me ndima e shpejt, spital ndoshta është ende, duhet sigurisht abducion të bëhet ose të si. Ato nuk kanë qenë klientë të hotelit? Jo, jo, ato kanë ardhë, kanë pi në Tiranë, tha kemi pi atë ndigjova shoku në vetë që qante në ndimoni. Ato këshin qenë bashkë në banë e vzen, e njeni kalon edhe e mbushat, është një bazen i vogël, me ujtë në zefët, edhe hinë në të ujtin e në zefët. A prej zemrës ka vdeka, ka pasë në një epilipsi, ka ra në bazen, nuk e dimi. Në e këtë të kemi pa, i ka qenë që qenë atë, ku është e shtëpiz e vogël pranë bazenit, ato i e ka hekaj për i bazenit vejet a i shoku edhe e kështë lën jashta. Pa i ndoshta, ku me ditë unë tash me ndaj, kam qenë profesori biologjis, o da shtjape ndime në shpejt, ta vejë në gjuj edhe ta shfreje ujtin të titale. Pa i s'ka ditë gjatë mëngjezit erth mjeku, që këtu në kontrolloj mu edhe shoqen edhe të tjerit. Disa i kontrolloj mrapa, disa hipi në altë në dhoma. Mu më tha, ma pak të rishnuj se e ke shtipjen 170 me 80. Edhe duhet me u përmbajt regullave. Banja është, sa është e miraq, është e rezikshme.